Kishtë të rria nuk pranon me artë i këvëtimit. Nuk pranon me artë i këvëtimit. Dhe që të largohet. Ti bëjmë dhe të së të alkoholim. Ti bëjmë dhe të së të alkoholim. Ti ka 4 gjoba, s'ka leje që alkoholim. A, ishë ma leje që alkoholim. Fri, kësaj 4-5 sekunda, fri në panë e kërë. Fok dhe pak, bravo. Ja, të shumë. 1.38. Dhe të bëjmë edhe një tjetër. Frinë edhe i herë. Fok, bravo. 1.27. Po e se ola në pikë blokimit, unë këtoja bono testin.